Zotja Brashi, përshëndetje. Përshëndetje edhe juve. Keni bërë prezentimin e programit për rimëkëmbjen pa vendimin e gjykatës kushtetuese. Vendi është në prag, Kosova është në prag të shpalljes së këtij vendimi. Pse keni insistuar? Ka qenë momenti i duhur? Po, faleminderit pikë parë edhe për mundësinë të bashkëbisedojmë. Ideja themelore ka qenë që ne mos të humbasim kohë deri në formimin e qeverisë. Prandaj kemi shfrytzuar këtë hapësirë kohore që së bashku me partnerët e mundshëm të koalicionit të ndërtojmë një program i cili përgjigjet më së miri sfidave të vendit. Kjo ka të bëjë edhe me një menaxhim më të mirë të pandemisë, po gjithsesi edhe me rimëkëmbjen ekonomike më së të nevojshme për Kosovë. Po, prezantimi është parë edhe si një formë presioni për vendimin e gjykatës kushtetuese. Ende nuk është dhënë ky vendim dhe ju keni prezantuar programin. Po, nuk e kisha qujtë që është formë presionit. Se cili subjekt politik edhe ne si deputet kemi drejt të prezentojmë ide se çka është më të mirë të vendit, se si duhet qeverisë të vendit. Pra da edhe këto nuk e shoh si formë të presionit ndaj gjykatës. Realisht, qëndrimet tona të LDK-s ka qenë vazhdimësi po në të njëjtën vijë që vendimet e gjykatës ose aktgjykimet e gjykatës kushtetuese duhet të respektohen në plotësi dhe se gjykata kushtetuese dhe gjyqtarët duhet të punojnë të pavarur dhe pa presion gjatë kësaj periudhe. Ne thjesht atë që kemi dashur të bëjmë është që pasi dëmet ekonomike janë me të vërtetë shumë të mëdha në Kosovë për shkak të menaxhimit të dobët të pandemisë, ne nuk kemi dashur të humbim edhe asnjë ditë të vetme. Ideja themelore është që në ditën e parë ose javën e parë të qeverisë ne të kemi të gatshëm programin dhe mos t'i humbim disa javë në këtë drejtim, prandaj të kemi një dokument me cilin ne fillojmë ta implementojmë që nga ditë. A është gati Kosova për zgjedhje pasi deri më tani arsyetimet kanë qenë se vendi ka qenë në kushtet e një pandemie, por tashmë situata është të përmirësuar. A kanë të drejtë pra në këto kushte që dhe qytetarët ta shprehin vullnetin e tyre me anë të votës, cilën qeveria ata do duan që ti qeverisë? Po, ne kemi pas një emocion të votbesimin ndaj qeverisë Kurti para pak a shumë 2 muajsh, edhe ka qenë vullneti i më shumë se 2 tretave të kuvendit. Kjo është më rëndësishëm të theksohet, 2 tretat, më shumë se 2 tretat të kuvendit janë shprehë kundër qeverisë Kurti dhe politikave të kryeministrit Kurti. Dhe në prezentimin tonë që ne kemi pas vazhdimisht nga ajo kohë, ne kemi kërku që Kuvendi i Kosovës, i cili ka mandat 4 vjeqar, dhe është mandat kushtetues, të formoj qeverin e re. Në këtë rast ne kemi kriju një qeveri shumiz, dhe më thë Lidha Demokratike e Kosovës, me mandatarin Abdullah Huti, dhe ne mendojmë bitë gjitha, për posë është demokratike kjo, edhe mandati i kuvendit është shumë pak i konsumuar. Dhe më thonë, ne po flasim për disa muaj mandat të kuvendit, prandaj asë një katërta ende nuk është konsumu kuvendit. Por nëse gjykata kushtetuese nuk jep të drejtë dekretit të Zotit Thaçi, a janë zgjedhjet e parakoshme, pra do të merrni pjesë në to, do të mbështesni zgjedhjet e parakoshme, pasi është një formë më e mirë edhe për të testuar elektoratin tuaj? Nuk kisha me paragjiku se çka do të ndodh pas dekretit. Është ky një opsion, duhet marrë dhe parasysh edhe ky opsion. Po ju kuptoj plotësisht. Ajo që ka mund të themun është që ne si LDK do të pranojmë në plotësi vendimin e gjykatës kushtetuese. Prandaj kjo është themelore dhe mendoj që gjitha subjektet tjera në Kosovë duhet ta bëjnë po të njëjtën gjë. Do të thotë deklarohen hapta se çfarë do që të jetë vendimi i gjykatës kushtetuese, ata duhet ta respektojnë atë. E para. E dyta, aqsoj një kuvendin e Republikës Kosovës, edhe aqsoj një vullnetin e deputetëve. Unë mendoj që vullneti i shumicës dërmuese deputetëve Kosovës është që të vazhdohet me një qeveri të re dhe nuk janë pjek kushtet për zgjedhje. Edhe një pyetje fundit. Çfarë mendoni për Vjosa Osmanin, ka qenë kandidate e Lidhjes Demokratike të Kosovës, kandidate për kryeministre në zgjedhjet e 6 tetorit, ndonse së fundi ka patur qëndrime të ndryshme nga partia? Po tani këto qëndrime janë publike, ka qenë kandidate e Lidhjes Demokratike të Kosovës.
ne si LDK kemi vazhdu tutje le temi në politika të reja konform rrethonave dhe si secili deputet dhe si secili antari i LDK-s ka drejt të shpreh mendimin edhe ndryshe, masi kjo është një karakteristikë e lidhjes demokratike të Kosovës, një demokraci ndoshta pak më ndryshe se tek parti tjera, prandaj ne respektojmë edhe mendimet e secilit deputet. Ju falenderojmë shumë zotja Brashi për intervistën që komunikuat me ne në Euronews Albania drejt për drejt.